Jam, unë e kumë thonë që kumë flajt me djallin. Se kësha pa ditë, po me të vërtet i shkonë. Së unë kumë flajt me flamurin ku që zi. Të e njërat e djallin. Tash, ne di që është e rronë për me kuptu. Unë e kumë ledzu për to në këtë qyshe pa temnin medicina kineze edhe në forma e reflektimit. E di që është eron, e di që e di jo nuk është unë e di që ju pengon njerëzve, unë siç ka përjetimet e mia janë kanë kompletu futbollizmin shumë. Edhe prej luftës futbolliz prej aty në dhëmbjeve ku përjetu komën e vdekjes. Edhe për çata unë gjithmonë kum dasht me luftu me gjithë forma për trajtimin e njerëzve viktimave. Se unë e kum përjetu dhimbje, edhe kërkush nuk e din çka është dhimbja pa e përjetu. Si të shfaq, do më ndaj zëri? Ajo u konë, kur unë kum tentu flejen. Edhe... Këtë është më mytë vetëm? Po. Edhe që është në atë mosh këmë përjetu diçka. Qka? Këmë përjetu që ato onrat, që ato përjetimet e mija më kanë bo me dyshu që është diçka. Këmë përjetu shokët e mi, që nga patë në të bisedu dhe ma të e po ta është me rëndësi, s'po dojna me hi në atem, po dojna me hi konkretisë, what can we do, qka do të bojmë? Je, mund po më interesant qka realisit jim ke thonë që dëmonë atë komunikimin si pas juve që pretendane që ka qenë zëri Zotit, hajde më unë të kalon një mesaj për gjithë neve, dëmonë edhe për Rëqëllavërt, edhe për Shëllirë. Si që, gjdo beslidhje që ka ardhë këtë kohë në tokë, si Ibrahimit, dhe Ibrahimit ka ardhë me një lutjet veçanë që thëti lutë në Zotin për të mirën e gjithve se Zotin lutjet i pranon. O konë kodi tina për mi bin njerët për me gjithë forcen e pajtime. Profeti Musa ka thonë bashko një lutjet se Zotin zërin jau dëgjan. Profeti Isa ka thonë lutë dhe Zotin edhe për armisht jo që lutë armisimës me pas se bota o konë e blokumen atë kohë. Po dhe profetit Muhammed njëtën e ka thonë kërë e thotë haditit, të regimi profetit Muhammed të thotë po vjeni gjenet li edhe kërë e kanë pytë qka përna i gjenet lija për posë që i falë 5 vatër që është të trunin aji i lutët Zotit mi au falë gabimet armizve dhe kundishtarve dhe për qka të tha konkretisht uja i zëri për agjëllorët edhe për shqo, kjo është për jetim qka të ka thonë konkretisht shqo, unë e jëmë koni detyru me shku kodin i lirë kodi Muhammedan dhe 724 me numra 7 dhe tëtë jenë 700 24 që është shahadeti kodi krishterës 36 edhe e ka të njëtën për me duftu djalli mrena vetit une pra për i thëm hëgjallarve, për i thëm edhe krishterve se vullneti jemi shpirtë të është që vendi jënë të bëtë vend i mirë, vend i shajt që është bëtë vendi jënë i shajt kështë ka thëmë ty kështë që bëtë? Zëri arsyes pozitive, kur ju më lutën, please my God, I call to you, tell me what can we do. Si pas ju është zëri arsyes pozitive, është zëri Zotit? Zëri Zotit. Zëri arsyes pozitive, kur na bisedojmë bashkë, e gjojmë dialogun, qysh është pozitivesh për të dytë me punu, është zëri Zotit. Thotë që të dorën zemër, mësë që a bo kujna që a s'ke bo. Edhe profeti Muhammed ka thonë, lutë Zotit me zemër dhe shpirtë, se nëryshe Zotit lutje si pranon, qatë kuptim e ka. E qëka ka thonë për përmendure, për shumë a i zëri, për përmendure, për e ke posë dhe... Përmendure të jenë, që që, gjdo sendë simbolet, që promovojnë energji negative nuk jënë të mira. Për shambull? Po edhe përmendure të dhunës, vrasëve, edhe të dëshmorëve, se atë përqënë dhembje. Ne është koha, që dash momentalisht është koha si në kohën e profecis unë e këmë përgadit një skenar që këtë bota mu që në kohën shqiptart me marshu edhe në festa pasor me organizu gjdo të shtune edhe për veti me përfitu Pasa vatëme, deshta konkretisht bunol si qka e shevetën të dëmon a i e musliman bura unë e momentalisht unë jam universal unë i du të tonë pse, e shevetën të si profeta? Jo,
Une se çdo njeri që ka në këtë botë u konë vesë prove t'yne. S'ka këtu profet. Zotë jo zotë dhe s'ka lidhe në mes zotit, mes zotit. Edhe qenjës nuk ka kur gjo. Ne kemë formula ajete kuranore, është një formulë që në momentin e caktum, Allahu Ekber e kanë gjeqë ato, ka pas kërkesa të runit qysh me qita të thirje, qysh mi thirë njerëzit mu pajtu, qysh mi thirë njerëzit mu vedisu, mu ndërgjetsu të keqën në arru, se sa të majsh me në të keqën. Po si qka e qumë vetën të ja, e qumë vetën budesta, muslimana, jo, qka? Jo, une veqë e quj Zoti Mirësis. Une librin atje në qanë dhe kom qatë liber muslimana. Zoti Mirësis ti? Nuk jo më ne Zoti Mirësis. Po si po thu, ti qka e qumë vetën? Une e besoj, se une thëmë, i lutem Zotit me zemër dhe shpirt, lutjen e bëj. Po ti thësh çka e çum veten, shpjegoj ta bëj. Unë veten çuj sikur ti, sikur ky, sikur. Jo, unë jam musliman për shembull. Unë a unë për vete gjuj universal. Unë për vete i besoj. Ska universal, dishmë unë në fe. Të heqës jo. Për mu janë këtë disaj. Dhe unë po ne po synojmë që me çu lutje, a di çao bashkimi lutjeve? Për të mirën e natyrës dhe shoqërisë, që mi motivu, mi frymzu njerëzit mirë me menu, mirë me fol, mirë me vepru të keqen me harru. E pse ke thonë që je paralizu? Po edhe që ashtu kone vërtet. Pse? Unë këm pas dhemjet mija, këm pas problemet mija familjare, cilët më kam bu më një keq, edhe këm një vetën të blokum, s'ku mujt me lëviz. Jenë konë teknikat firmarjes, jenë konë rituale, cilat më kanë bu më liru. Qka është rituali? Qka është një ritual? Një lutje, në momenti që të kanalizohesh, me mendim dhe cilët mirë, me njetë mirë që tojnë, ty trupit lirohet. E pse e paralizu? Po kum pas problemet e mija, të mrenshme familjare. Se ti ke thonë në intervjistën e por, ke thonë që kum pa ndër profetet edhe jam paralizu. Po, ka pas, unë në atë kohë, unë jam që një 12 vjetë të ju marrë me këtë temë. Jo që kum dashtë unë. Unë kum prietu dhemjet mdhaja, edhe jam marrë edhe në Shqipëni, edhe në Kosovë, edhe kem pas projekte mdhaja zhvillimore për këtë vend, edhe synojmë prapë me projekte zhvillimore, ne mundemi mobilizu. Ne mundemi me kontribu, ne mundemi me bo këto venin matë mirë në botë. Qka thohë marët, nuk jem konër, thohë para se me hinë në emision, thohë që unë nuk jem qenë bashkë nërmallë, që shto thohë? Po, këm posë probleme. Pse? Pse u konë ajo, se për shambullë, unë këm organizu, jëmë konë organizatori dhe mësatë për 5-10. Po, konkretisht të jemë, pse? Po, njerëzit që ti njërojnë ty, ti ke sakrifiku për këtë venë. Ke sakrifiku, unë këmë sakrifiku vendin e punës, në letër Kosovë, në atë kohë, konë organizatori dhe mësratave, mu më kanë afëfru mundësi me kooperu me Branislav Jansin në atë kohë, edhe unë e këmë, s'këmë dash me kooperu. Edhe ju më shku jashtë, që ta shpeja bëjt diçka, unë e këmë shku një projekt për 3%. Po më stim në atë temat. Okej, po tash për medale vërteta, o duhet medale e vërteta, o duhet medale vërteta. A i kam të, në unë e di që e vërteta është e dhemshme, po që ata njësë mu kanë Burgosin, Gjermani. Une e këmë gjithë forës, këmë menu gjatë për mu hakmarë. Mëndë për të regoj që këmë menu gjatë për mu hakmarë, po kërë e këmë gjithë që ata e në konë të kush zumë, për qërbimeve sekrete, që e s'ka posë qare pa e bo që ato, unë e këmë gjithë forësën një afalë. Se unë ju më konë problem. Ju më konë problem, e këmë posë një energji që...